Cristiano Ronaldo është një nga lojtarët më të mëdhenj të gjitha kohërave. Mirpo, le të bëhemi fair. I ka bërë 37 vjet, edhe nuk ka shtu bë më i ri. Mirpo, çka do të ndodhte nëse Cristiano Ronaldo do të bëjë sërish 23 vjeçar? Sot kena me bë një eksperiment në career mode ku Cristiano Ronaldo ka me bë 23 vjeçar, edhe potencialin ka më arrit deri në 94, ku ka qenë nota e tij më e lartë ndonjëherë në FIFA. Edhe kena me simulu sezonin e Manchesterit me kyr, çka po bëhet? Unë do të jem menaxheri Erik ten Hag, edhe me qenë sa më reale të mercato verore nuk do të jetë e hapur fare, kështu që kuadrat do të jenë si në realitet si këtu. Ky do të jetë ekipi jo normalisht, për mendimin tim ky është ekipi më i mirë i Manchesterit për momentin, megjithëse Ronaldo dhe Ten Hag pak nuk peqojnë çaq mirë, le të themi, mirë po nuk i diet. Filloi sezoni Ronaldo 23 vjeçar është rikthyer talenti i Portugalis në Manchester. Ai veç u kanë po pedini çka do të them. Ai hini ekipin mund. Doni me luajmë lojtarët më të mirë të FIFA-s. Atëherë lemni t'ju prezantoj Youssef Mbaj. Aty mundeni me Black Coins për akontin tuaj shumë lehtë edhe lirë, ku për 10 minuta përfundon transferimi. Vetëm e zgjatni platformën edhe e zgjatni shumën e cila ju nevojitet. Kur të kaloni tek pagesa, siguroni që tek kodi zbritjes ta shënoni kaboom në mënyrë që të keni 5% zbritje për çdo lloj blerje. U7buy, linku i faqes gjendet më poshtë në description. Faleminderit. Edhe ndeshja e parë kemi mri 15-14 ngusht kundër Leeds United. Edhe miq, prej këtu vetëm ta xhoj kalendarin, kena mjaft sim deri në 10 orë me 31 dhjetor. Shkum! Okay, miq, kemi mbrit 31 dhjetor. Le të shqojmë pas 4 muajve. Oh, Manchester United është në vendin e parë pas 20 ndeshjeve. 45 pik. Mirë, mirë. Ta shqojmë skuadrën. Oh, kësjërne Cristiano Ronaldo. Ka avancu në 92. 23 vjeçari ynë. 28 ndeshje, 19 gola. Oh, bo. Në Premier League 19 ndeshje, 15 gola. Që besoj ka mukan top gola shënusi. Edhe me avancu pas 4 muajve qysh po shiet ka avancu kogja 200 milion. Qemish, nëse Ronaldo kish me qenë sërish 23 vjeç, ditë sotit kuj kish pas vlerën për 200 milion. Edhe shka po shosh 7 muaj me një herë negocime Erik ten Hag, du është me majt këtë super talent. Para me në omena dojt Ronaldo qashtu 300.000 milion, t'lut na Ronaldo. Qashtu, Cristiano Ronaldo do tjetë këtu dej në moshë 27 vjeqare. Kështu që vazhdojmë në merkatën dimrore, ku seni i parë që ka me bo në merkatën dimrore, ufshi me gjithë që ka me qenë. Harry Maguire! Hajde ta këqyrmi kundër Tottenhamit. Manchesterin fakt që tash sa ka fitu 2-0 kundër Tottenhamit, në kohën kur jam tu e incizu këtë video, ta këqyrim. Shka po bëjnë tash? 2-2. Ne. Dhe në fakt, Bruno Fernandes për nime ka dhe ngoll. David De Gea kërkon ngritje roge. Paj De Gea ta bojnë abe diqysh pëse s'pja për ishmi. A dolin 200.000 që edhe 400.000 cash. Shko Lienaj Audi edhe qau bjela. Në fakt, a i të këqyrme edhe kontratat e lëtore tjere shkajnë. Dalot, kuku, dalot, duhet dalot, janë ngrit kontratën me marrë një kontratë të re me një herë. Dalot, sidomos jetën reale, është një lojtar te për i rëndësishëm për momentin për Manchesterin. Phil Jones, për pse be jo ja, fus mjë dhe këtina një kontratë. Njeri që s'ka kalu një ndeshje në 3-4 vjetë, edhe merë rogë e thenë, kjo vlaqko e din shko në jetëa. Tjetër lojtar, Marcus Rashford, jo, Marcus Rashford. Duhet mi asgjot kontratën me njëherë. Okej, okay, edhe Rashford u kry. Garnacho, edhe ky një super lojtari që për menimin tem do të ketë sukses. Sa për këta dy, Dubravka, ky është Tuazim, edhe Tom Heaton, ashtu kështu s'kish lu as njëherë. Vetëm një sanë në kumprit qëtë mercato, para se mja ba me simulu deri në qëshor. E kumprit këtë ofertë, ma në fund dikush e don Harry Maguire plus Parisi me 24 milion. Me njerë pranoje, merre, sa ma shpejt merre, t'lut na. Oh, mërë Paris, nuk jetu e ditë që jetu e marrë kalin e Trojes. Oh, ja ku është Harry Maguire, oh. Ah, Maguire, o jam shumë keq, o sa keq po m'vjen.
Kaj. Fjallë që i ne unë në fjallë, shkatë njerë kom shtremë. Vlaçko, Harry Maguire, ju 24 milion. Të dyja kolore s'ka vlerë e një person. Ta shmune mja basim deri në qëshore. E ku m'hek një gajlet madhe, se e ka kërbul ekipin. Shkojna deri në marë, në maj, në fakt. Prit, a maj. Ose deri në qëshore. Shqiemi mas 2 minutav. Rimiq, është një qërshori 2023. Manchester United, cila është pozita jote? Dhe? Vendi i tret, Manchester City ka fituar ligën. Jo, në fakt Liverpool e pas ka fitu. Halo, ma keq, e kemi mri top coachin, bile. Pa, na ka mujt finale Liverpool. Miq, pas ka qenë me të vërtet katastrofale. Champions League, në kush e ka fitu? Parisi, kundër Milanit. Av. Europa Liga e kena fitu, bile? Jo, as Europa Ligën, ku në fakt, pas ku më hup kundër Romës në 6 majqe. Po tashti, qka për golashënusit? Kush është top golashënusi i Premier Ligës? Top golashënusi Premier Ligës është Mahrez. A i gara, ku jebe Mahrez 26 gola. Edhe vendin e dytë normalisht Cristiano Ronaldo me 24 gola. Edhe ekipi, Ronaldo në 93, Fernandes 87, Antoni 85, Sancho 87, Malasia Varan këta si gjëth. Qka për statistika, nëse shumë t'i ndeshje, De Gea 55, Bruno Fernandes, Ronaldo 53 ndeshje, 31 gola, 5 asista. Tash, për mi marë 50 gola, tu e stimulu pjo të regoj, ashtu ja e pamunqme. FIFA kur se banë të sen. Okej, edhe bordi nga ka majt pun. Falë zotit, nuk nga ka hek. Do më thane kemi janë një sezon. Edhe kjo ekip meq, ku s'pëdiq. Nuk besoj që ka dhe nëj lojtar tjetër që ka nevoj me blej. Tani, era me simulu deri në qershor të vitit 2024. Miq të dashur, shihemi 2024 tën. Jemi rikthyer miq, pas një viti 2024 qershor. Hajde ta kqyrim shka u bo. Nuk na kanë qit pi punës, që asha e mirë. Qysho gjendja në Premier League? Europa League, pas kumëra, kena hup finale. Po shka për po venin e pest. Sko ka hiq mirë puna. Jena në Europa League. Shka për player stats. Haaland, top golashënuesi 31 gola, Ronaldo 20. Okej, nuk ka shku qaq mirë sa kum shpresu. Ekipi, që Ronaldo 94 ka shku. Antoni 87, Casemiro 90. Do më thanë, su kanë sezoni mirë. Ronaldo gjatë e 3 ndeshje, 29 gola, 9 asista. Antoni 23 gola, 3 asista. Bruno Fernandes 21 majt. Okej, ka përfundua sezoni 2 dhe ky sezoni 2 përndohet halë ma i ketë se i pari. A na kanë qitë pi punës? Okej, nuk na kanë qitë pi punës. Mirë ko ka gjendja. Lojmet mira, nuk nga kam pushu pi punës. Qysh po du? E kena fitu, ma në fund një trofe. Europa League, po e kena fitu. Që do ma tha një në Champions vitin tjetër. Qka për Premier League? Veni, dyt! Sko ka kon keq hiq? Manchester City e ka fitu me 78 pik. 5 pik larg nesh. Edhe i kemi shënu 84 golja. FA Cup. Community Shield nga kanë mujt. FA Cup kush ka fitu? Arsenali, Carabao Cup. City si vjetë pas ka ballë Champions League-n, Dortmundi, edhe Europa League-n e kemi fitu na. Top golashënuesi ka qenë? Haaland 5. Ronaldo 22 gola, 37 ndeshje. Fernandes 21 gola, 38 ndeshje. Fernandes pas ka ballë kogja. Ekipi Ronaldo ka shku 95. Fernandes 88, Antoni 87. Po Cristiano Ronaldo miq, bo. Qpritet, 98 finishing. Okej, a pet bordi sa i knaqëm, por nuk na kanë hek pi punës. Vazhdojmë. Okej, ajde shkojnë a bojna shopping shpejt. Edhe, mas që kemi pucit ekipin pak, kemi plot lojtarë zëvëndësime që për çdo rast
nëse ka nevoj, nuk do psohem. Edhe tash, kam i vetëm një sen, me fillu edhe me simulu, deri në fund me këshyr sezoni final, me Ronaldon e ri të 2008-as, tash i bjen Ronaldo i 2011-as, qka kish me ndohë? Unë po parashikoj që kena me fitu Premier League-ën, edhe Championsin, me qëtë ekip, gjasat janë shumë të larta. Shihemi që 2026-ën, qka ka ndohë? Ku jemi? Katastrofë. Pas gjith atyre blejev, Apex City ka fitu ligën, na jemi vendin e 5. FA Cup, shka u ba? Pas këm fitu FA Cup, ne bile që jo. Carabao Cup, na kanë mujt penalti. Champions League, Parisi na ka mujt City në semifinale, Në Europa League kush e ka fitu Juventus, kundër Real Madridit, Qka për top golashënus? Gabriel Jesus. Ronaldo siç nuk ka punë një avant. Ta këqyri me ekipin që shpëdoget. Ronaldo 95, ma nalë s'ko ku shkon mo. Varane pas ka dojlë. Në fakt e o De Gea pas ka dojlë. Se këm qyri iq. Do më thonë, këj eksperiment të regon miq, që Manchester United qaq thell është në probleme, sa që edhe mu rikëthy Ronaldo i 2008-ës, Apet edhe aj nuk mund mi nëzër pite lashëv. Manchester United ka problemet në dhaja. As Erik Ten Hag, as Ronaldo 23 vjeqar, nuk po mundet mi zgjidh. Po, shpresojmë për ma mirë. Faleminderit që pat kjo keni eksperiment karrierë mod, shihem episodin. Jo episodin, po video në arshme. Faleminderit, ciao.